Më 22 shtator, në ditën ndërkombëtare pa makina, kryetari i bashkisë Rion Veliaj planifikoi një sër aktivitetesh në dobi të shëndetit të qytetarëve, përfshirë qarkullimin me bicikleta, celebrime dashurie, yoga, spektakle me djeme vajza, muzikë e deri tek promovimi i merkatës së gjelbër. Si të gjitha televizionet edhe ABC News shkoi për të ndjekur dhe informuar publikun për atë çka do të jepte qytetarëve kryetari i bashkisë. Pas rrugëtimit me dy rotakun e tij pranë pedonales, Veliaj ndaloi për t'u përcjellë gazetarëve lumturinë për çka kishte organizuar. ABC News, me të drejtën e informimit të shikuesve, e pyeti kryetarin edhe për një prej premtimeve të tij gjatë fushatës elektorale. Ajo që ju bëni është që mundoni të godisni kompanitë që t'i zhvasni për reklama, është Velia, ju keni thënë nuk do ketë qoftë bira aty. Është puna juaj. Nëse doni artistët do bëjnë protest, i keni ndërprerë shfaqjen teatrin kombëtar. Nëse doni t'i vini gjoba kompanive, ka mënyra tjera, ju duhet të përdorni artistët i mblodhe dhe i thënë nuk do e bëjmë pedonalen. Se sa avokati bën ju për artistët, jam shumë ndërgjegjës. Kam mbaruar vetë për aktor. Atëre, nëse do t'i vini gjoba kompanive të birave nëpërmjet ABC News-it, kam mënyra tjera. Do vazhdoni të pedonali atë? Ne do punojmë për këtë qytet. Nëse ju shqetëson puna në këtë qytet. Nuk është hera e parë që Zoti Velia e shantazhon e bën presion mbi mediat, por ndaj ABC News ai ka një impostim të posaçëm. Unë vlerësoj shumë gazetarinë, po kjo që ju përshtyni në çdo gëzim të dikujt nuk është gjë e bukur. Unë besoj që ka më shumë se ju mund të bëni për gazetarinë. Dhe gazetaria e vërtetë, që ka pyetje të vërteta, nuk të vjen si hien. Nëse organizimi i një dite pa makina ka për qëllim të ulë përqindjen e ndotjes në atmosferën e kryeqytetit, përse të mos pyetet kryetari për tymin e qofteve dhe aromën e rëndë për ditë të tëra që mbyt të vetme në rrugë për këmbësor në Tiranë? Përse duhet lejuar që ky segment rrugor, pranë të cilit ndodhen edhe institucionet e rëndësishme artistike e kulturore, të kthehet në mejhane? Për më tepër, që ndalimi i këtyre festave ka qenë edhe premtimi i tij. Propozimi im konkret është ky: çlirimi i hapësirave publike, të zëna ose të dhëna nga bashkia tek privat, largimi i bashkisë nga roli për të promovuar kafet dhe strip klubet, dhe rikthimi i bashkisë në një avokat të publikës ku këto hapësira, siç e kemi demonstruar edhe tek qendra rinore, edhe tek qendra tën, në hapësira që duhet të jenë për artistët, kryesisht për artistët e rinj, sepse ata e kanë dhe më të vështirë që të çajnë përpara dhe të promovojnë. Pavarësisht se Zoti Veliaj shfaqet arrogant e gazetarëve, këta të fundit janë në të drejtën e tyre të ushtrojnë profesionin me edukatë dhe profesionalizëm, sigurisht larg mendimadhësisë e prepotencës së kryebashkiakut.